Vora dhe Kamza ti bashkohen Bashkisë së Tiranës në mënyrë që të kenë më shumë shërbime tek qytetarët. Këtë pohoi nën kryetari i Bashkisë Tiranë Arber Mazniku në seanca dëgjimore në Komisionin e Reformës Territoriale ku të ftuar ishin Bashkia e Lezhës, Maliqit dhe ish kryetari i Bashkisë së Mallakastrës Agron Kaplanaj. Elementi parë, unë besoj që do të ishte një lirshmërim më e madhe njësive administrative e bashkive për të ristrukturuar njësive administrative. Do jap këtu një shembull. Bashkia e Tiranës ka tre njësi, që janë njësia e Farkës, njësia e Kasharit dhe njësia e Dajtit, të cilat kanë nga ana strukturore element shumë të ndryshëm organizimi. Një pjesë e Kasharit është zonë shumë urbane, një pjesë mbetet një zonë relativisht rurale. Dhe një problematikë shumë e madhe që ka marrë shumë kohë dhe energji, bashkimi i anës dokumentare administrative dhe konsolidimi financiar në një strukturë të qëndërzuar. Për të përmirësuar ofrimin e cilësisë më të mirë të shërbimeve për qytetarët në territorin i cili preket dhe jeton në mënyrë organike nga njëri tjetri, njësitë administrative të Vorës dhe Kamzës do të bënin shumë herë me shumë sens të ishin të bashkuara në qytetin e Tiranës. Regjistrimi i pronave është një problem, e quajun bashkitë që të regjistrojnë pronat duhet të paguajnë dhe shumica e pronave janë të paregjistruara. Ndaj do të sugjeronja që shteti duhet i regjistronte pronat e bashkive falas në zyrat e kadastrës dhe të kishim të gjitha të regjistruara.